Por, lajmi mirë, gjithsesi, pavarësisht se ju deri diku sikur se thash keni dali pa kënaqur nga ky takim, ajo çfarë përbën lajm të mirë është fakti se në një qeveri teknike për disa muaj, është një periudhë e përkohshme, Maqedonia e Veriut do të ketë një kryeministër shqiptar. Kjo është për herë të parë në histori. Si do ta cilësonit? Mendoj që është simbolik e mirë, mirë po shqiptarët më i kanë tekaluat fazë, pra kanë evoluar në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe nuk janë të ecën për simbolikë, sepse dim që në të kaluarën edhe në ishë Jugoslavi ka pas edhe kryetar shqiptar, ka pas edhe kryeministra shqiptar dhe ne, dhe më thonë, nuk jemi të interesuar vetëm për ministra, po jemi të interesuar për ministrit. Pra, ne kemi hapë mendojmë që duhet të hapë një kapitull i ri në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Konkretisht, pra, shqiptarët ma nuk duan improvizim të qeverisës, po duan të qeverisin, sepse ka 30 vite, lufta ka ndodhur këtu 2001, 30 vite kanë kaluar në pluralizëm dhe shtyllat e shtetit ende nuk janë udhëhequr nga shqiptarët. Flas ato që kanë bërë me jetën e përditshme, siç është drejtoria e tyrave publike, drejtoria e doganave, policia financiare, prokuroria, gjyqësia, keni parasysh në sistemin bankar. Pacuar janë vleha që nuk janë as 1% në masionisë, sa shqiptarët që janë 30%. Pra, ne mirëpresim këtë fakt, është simbolik e mirë, po mbetet në simbolik, po ashtu duhet të theksojmë se ky do jetë një kryeministër teknik, pra vetëm për organizimin e zgjedhjeve dhe nuk do ketë mandat politik apo nuk do ketë vendime politike. Gjithsesi u thatë, ne duam ministri, po ka shqiptar që janë në ministri, aq më tepër është edhe ministria jashtme që është nga le temi në kryetës së cilës është një shqiptar. Po, që dhe me thonë, si arishi i fundit ishë në përmjet ti, Zotit Osmani, që është Ministri i Punëve të Jashtme, ndodhi që Zotit Lavrov, pas fillimit të konfliktit me luftës me Ukrajinën, të jetë dera e parë në, për të futë në Europë. E pamë që samitin e OSBE-s, pra, lëshoj para kohë, përfaqësuesi amerikan, anglez dhe shumë shtete të vendeve baltike në shenjë proteste për shkak ardhjes Zotit Lavrov nëpërmjet Maqedonisë apo më konkretisht fatkeqësisht pra nëpërmjet ministrit shqiptar Osmani. Ju tha Zoti Mexhiti që shqiptarët në Maqedoninë e Veriut nuk kanë nevojë për as për kryeministër që tjetë aty në formë simbolike. A mund të ndodhë ndryshe pra që tjetë një shqiptar me kompetenca të plota në postin e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut? Mund të jetë, pse jo, ashtu shqiptarët, domethënë, si mbas regjistrimit të fundit, që nuk i besojnë deri në fund, ka anomali, janë 30% në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pra edhe ju takon, pra një nga tre postet kryesore të udhëheqet nga shqiptarë. Edhe atë jo në mënyrë simbolike në 100 ditët e fundit, po gjatë mandatit, ku do mund sjellë edhe vendime politike, apo do jetë në favor të interesave të qytetarëve dhe shqiptarëve në veçantë. Dhe diçka tjetër, Zoti Mexhiti, këto muaj të qeverisë teknike, ju sigurisht që do të vazhdoni, le të themi, janë para përgatitje edhe për zgjedhjet, ndonëse jemi goxha larg, nga janari deri në prill, kur do të mbahen zgjedhjet. Cili është synimi partisë tuaj dhe oj opozitës, ku ju bëni pjesë? E para, dhe më thonë, tek shqiptarët në Maqedoni, dhe më thonë, dy dekadat e fundit ka pas një monopol politik nga një parti politike, dhe atë që kemi bërë, dhe më thonë, është arritur, është opozita është unifikuar, është konsoliduar, dhe më thonë, ka dalë me mërtim të përbashkët, me platformë të përbashkët, dhe nuk sinon, dhe më thonë, nuk është ky synimi i fundit, pra që të mbetim këto tre subjekte, përmenda që subjekti 4 dhe vetë vendosja e Kosovës, jemi në bisedime edhe me Aliancën për Shqiptarët, që t'i bashkangjitën lidhës europiane për ndryshim,
e cila fillimisht pra ka sjell konkurrencë në mesin e shqiptarëve, ashtu siç janë te pala Maqedonase dy subjekte, një që del nga lidhja komuniste, Partia Socialdemokrate dhe antikomuniste VMRO DPMNE, ashtu që për herë të parë pra edhe tek shqiptarët në Maqedoni do ketë dy tabore, pra sepse mendoj që është e dëmshme të ketë një parti politike, ashtu siç është e dëmshme edhe të shpërndahen në 10 parti politike. Ne tash po kemi, domethënë kemi arritur që t'i ndajmë në dy tabore politike, pozit dhe opozit, dhe përveç se kë bëjmë diagnozën e situatës, po i luftojmë dukurit të këqia, po konstatojmë që kjo qeverisje, dhe më thonë, ka dështuar në premtimin kryesor, që është ndryshime kushtetuse, integrimi në vend, është tel e gjitur pra në korupcion, këtë për dëshmojnë edhe listat e zeza amerikane, ne po pregadisim edhe platformën, vizionin tonë, se si të bëjmë më mirë për qytet për shqiptarët në Maqedoni, duhet në gjitha fusha, duke filluar nga arsimi, i cili jo larg pra patëm edhe raport ndërkombëtar që ka degraduar dhe në këto vitet e fundit, si t'jemi më faktor ekonomik, gjithësim më të mirë, integrim më të mirë, pra thjesht po ndërtojmë një koalicion opozitar i cili do ketë një platformë minimum për 8 vitet e ardhshme se si qeverisë të vendit. Dhe me këto para përgatitje me këtë projekt që ju synoni, cilat janë pritshmërit tuaja? Kanë fjalën nga ana elektorale, me qënë se ju thoni që BDI-ja e cila është në qeveri nuk i përfaqëson shqiptarët, atëre çfarë synon, çfarë alternative mund të sjellë opozita shqiptare maqedonase? Do mundohemi që t'jemi opozit e kohës, pra jo ta kthejmë atë retorikën e viteve të kaluara, dhe dekadave të kaluara, duke shpallë patriot dhe traktar, apo gjithë shka ka qenë kesh dhe tash gjithë shka dhe bëj mirë. Thjesht pra ajo që është e mirë, ne dhe konstatojmë që është bëjë mirë nga edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim, si që themi pra në sferën arsimit, mund të konstatojmë që shqiptarët në Maqedoni kanë 3 universitete që financohen nga shteti, po të njëjtën kohë duhet të konstatojmë që cilësia e arsimit është në nivel ka degraduar dhe sërish pra 30-40% e maturantëve më kualitativ shqiptar shkojnë për të regjistruar në Universitetin Kiril dhe Metodi pra në gjuhën maqedonase. Po ashtu do të thonë kemi një zyrtarizim të gjuhës i cili ende nuk është zyrtarizu as ashtu si e parashef ligji, cili nuk është si mbas dëshirave dhe kërkesave të shqiptare, për spaku, për kemi një agencion i cili nuk kanë ngrit, më thonë, dhe inspektoratit, cilit nuk kanë ngrit as një dënim pra për funksionarët të cilit nuk e zbatojnë gjuha Shqipe. E njëta është, dhe më thonë, në sferën ekonomike, apo sferën arsimit e udheqim, se resorin arsimit në këto dy dekada, mbit 80%, pra mirë po ne ballafaqohemi me probleme elementare në arsim, si që është në rasti i Qashkës, si që është rasti i Drizovës, ku nuk ju garantohet edhe drejta kushtetuese, apo e udhëheqni 80% nga resorët ekonomik momentalisht janë shqiptar, mirë po këtë nuk e ndjen biznesi shqiptar, nuk e ndjen komuna shqiptare, nuk e ndjen domethënë qytetari shqiptar, edhe pse regionet shqiptare janë më pak të zhvilluara se regionet maqedonase në Maqedoninë lindore, sërish pra zonat ekonomike të lira pra janë shumë pak të zhvilluara me shumë pak investime dhe mund ta them që edhe outsourcing që marrin nga jashtë, edhe pse janë në qytete shqiptare marrin nga pala maqedonase, pra thjesht pra ne duhem të vlerësojmë situatën realisht edhe të dalim me vizionin dhe platformën se si dhe i faktorizojmë shqiptarët më mirë në 4 vitet e ardhshme. Falenderoj shumë zoti Mexhiti për intervistën. Falenderoj edhe juaj.